Përshëndetje. I ndëruar, do ta nisem me këtë që e pam në kronikë së fundi tashmë me deklaratën që e ka bërë ministrin e detyrës, zoti Besnik Beslimi, i cili thotë se ka pasur zvoglim të papunësisë në Kosovë në këtë muaj. Në fakt, i referohet muajit të prillë. A besoni edhe ju njëjtë se është zvogluar papunësia për 6.6% sa ka thënë ai? Në këtë kohë pandemie, kur në gjithë botën po thuhet se ka pasur përkundrazi rritje të papunësisë. Është vërtet që i kemi të regjistruar 10.957 vetë më shumë si të punësuar se sa para se të filloj pandemia. Ajo që ka thënë zoti Bislimi, Ministri i Financave dhe Transfereve, është që numri të punësuarve të regjistruar është rrit 6.6%. Dërsa numri atyre të cilët e kanë humbur punën është 1.327. Pra, edhe ju prapë po mendoni një që është zvogluar papunësia në këtë kohë pandemie? Unë s'po mendoj, po unë për i referohem figurave zyrtare. A hynë këtu në këtë mes edhe ai zyrtare që ka potencuar vetë zoti Beslimi, kontabilisti që është regjistruar në 23 vendet punës për të përfituar, a ka rritur për 23 herë ose a ka zvogluar numrat e papunëve për 23 herë, për shembull? Ai nuk hyn këtë kategori fare. Sepse ka qenë i lajmëruar se i punësum me një vend të punës. Sepse ka plot reagime, ma dje pashtë tash në rrjetet sociale dhe plot barsoleta që, ose batuta që lidhen gjithçka me punësimin për atë që ka thënë zoti Beslimi. Prandaj po ju pyes për çfarë bëhet fjalë, që më dha një shpjegim më të qartë konkretisht për çka bëhet fjalë. Pa më dhënë kronika, pas plot reagime edhe nga njës të fushës e ekonomisë, por edhe të fushave të tjera. Sa më shumë që po ndëgjoj unë komentet e tilla, po bindë që komentet e tilla vinë prej njerëzve të cilët nuk i kanë të qarta se si funksionon ekonomia. Ekonomia informale në Kosovë të gjithë e dim që është shumë e madhe, edhe ekzistojnë tri mënyra si të luftohet kjo. Mund të miren masat të apel dhe mund të miret një mekanizm i cili e vetë korrigjon ekonominë informale. Na e kemi hapë një dritare i cila ju ka dhënë mundësi të gjitha tyne që deri tani kanë punuar në mënyrë ilegale në të zezën, që të lajmërohen duke mos e penalizuar askënd. Dhe është shumë mirë që këtë dritare të shfryzojnë të gjithë. Vetë numri që deri tani kam rrinë në 10.597, të jep me kuptu që njerës dhe kanë një vullnet që të kalojnë nga ekonomia informale në ato formale. Me regjistrimin e tyre në regjistrin e punëtorve, rritet numri i të punësuarve. Dhe është kjo e cila është potencu për i zotit Besnik Bislimin. Ndër të tjera, është një ndër masat e cila mas shumëti ju ka dhënë nota e lartë prej të gjitha institucioneve financiare. Kjo shpjegimi që po e jap në ju, a do të thotë që në fakt nuk është zbutur realisht papunësia në aspektin real të terenit, por që është luftuar punësimi jo formal. A po do në thoni kështo që ata njerëz kanë qenë në marrëdhënie pune, por që s'kanë qenë të regjistruar, ose kanë punuar në të zezën dhe tani janë të regjistruar? Vetë punësimi i atyre të cilë punojnë, regjistrimi i atyre të cilë punojnë në të zezën, e rritë punësimi. Ata njerëz, apo punëdhënësit e tyre nuk kanë pagu taksa për ta. Edhe kjo është dritare që neve po i mundsojmë të gjithëve që të shfrytëzohet dhe të kalojnë në ekonomi formale. Zoti Beslimi, deklarata të tilla që ka tendenca për shumë keq përdorime. Ka firma cilët po lajmërojnë të afërm, familjar, punëtore, pa punëtor, thjesht për të përfituar nga pakoja emergjente e qeverisë së Kosovës. A i keni identifikuar, mos janë edhe këta përfitues, ta quaj kushtimisht, të kësaj situate në këtë listë, cilën ju po e konsideroni si rritje të numrit punësuarve? Jo, nuk janë. Kjo është një shtrejs tjetër e njerëzve e cila fatkeqësisht këtë tragedi, po mendojnë që mundet të përfitoj. Ka punëdhënës të tillë të cilët i paraqesin numrat e punëtorëve apo i paraqesin numrat e punëtorëve kënë se i kanë paguar pagat ose
pagat e cilat jenë të parapara për punëtor i ndalë për shkak të likviditetit, ose në dy tri masat të njëjta ka filluar të aplikoj duke i marë dy tri benefite. Masa për cilët një po folni, masa 14, nuk ka lidhje fare të bëjë me kesh përdorime që po banë për qira apo për ndërmarit të ndryshme. Ndërko, zote Aliot, të mbetëm edhe pak të këtema e parë, pra, kur po thoni që sepse njerës po kanë dëshirë të din dhe ta mërë një sere më të sakës dhe më të detajuar rreth ullis e papunësis. Gjatë kësaj kohë, pra, gjatë muajit prill, a është hapur ndonjë fabrik, është hapur ndonjë vend diri pune, ndonjë biznes ka filluar të punoj, apo si të shpjegohet kjo? Me terma pak më të thjesht gjusor, themi është jo në aspektin teknokratik ose me shifra krejtë ekonomike? Ka disa ndërmarit që kanë rritje kohën gjatë kohës e pandemis, për shembol në Bilmeti, Kosmante Food, edhe disa ndërmarit tjera të cilat i kemi vizitu, kanë rrit të kejnë rritje dheri 20% gjatë kohës e epidemis. Mirë po ndërmarit të cilat kemi thënë që nuk mund të vazhdojnë punën dhe përshka të ndalesave që i kemi bërë, kanë punëtorët, kanë mejtë në shpe. Ne ju kemi thënë punëdhënësve që s'ka nevoj të shkëputit kontrata, se ne do t'i marim obligimet me pagu pagat minimale për ta 170 euro, gjithashtu edhe kontributit. Faktikisht ne eve nga kushtan 194 euro gjdo punëtor që e paguajmë. Mirë, Zotë Aliu, dhe në këtë temë pyetja fundit, ullja... Të shërë edhe një gjë. Kjo puna e këtyre të punësuarve 10.597 deri sot që ka qenë, e ka një kusht ku ne kemi thënë që 2 muajt e parë do t'i paguajmë na, ndërsa punë dhënësi do t'a ketë një kontratë i cila është të paktën një vjeçare. Në regull. Zotë Aliu, ju jeni në një farforme drejtues i grupit punuas për pakon e rime këmbjes ekonomike, cilin pra e keni pas takimin e pare, e keni pas të rësot. Qka është vendosur konkretisht në këtë takim, ose qëfar masa është pritet të ndërmerë në të ardhen? Kjo faza e dytë cila ka të bëjë me rime këmbjen ekonomisë në Kosovë, ka filluar punimet në njërë më të shpesh të takimeve, të mbledhjes e informatave, të analizave më të holësishme se çfarë drejtimi do të merë vendi, cilat industri do të jenë prioritet që të funksionalizohen. Gjithashtu, ta kemi një ide se sa e madhe do t'je pakoja, pakoja do t'je shumë e madhe se sa pakoja e rrimë këmbjes. Në pakun e rrimë këmbjes e kemi pas me qëllim që të mbjetojmë, që shtresat të cilat kanë probleme me financa, me të hyra, bizneset, apo individ të ndryshëm, që ta kalojmë fazën e epidemisë, nëse në fazën e dytë ku bëhet rrimë këmbja, është e tëra e koncentruar në ndërmarit dhe në të gjitha ndërmarit mikro, makro, të mesme, korporatet në Kosovë. Janë disa industri që ne mendojmë të kemi si prioritet, si për shembol prodhimin edhe eksportin, mirë po gjithashtu teknologjin informative, gjithashtu bizneset e grave, start-up bizneset, ekonomit familjare, të gjitha këto do të supportohen në pakon e rrimë këmbjes ekonomike. Sa parashihet jetë vlera e kësaj pakoje? Prafërsisht do të jetë 1 miliard apo 1.1 miliard. Për sa ko parashit me u zbatu ose implementu? Mundësia për aplikimin në këtë pako do tjetë 2 vite. Do më thënë, brenda 2 viteve të gjitha këto mjetët do të disbërsohen, ndërsa kredit të cila do të miren do tjetë kredi a falxate deri në 5 vite. Ku synoni të merë një kredit në cilat institucione financare? Kredit do të miren prej bankave komerciale në vend, dësa ne do t'i subvencionojmë dhe do t'i garantojmë kreditet tjile. Mirë, me u këthy pak tek pjesa e parë, pra që ka të bajme atë shpërndarën e parave për bizneset, për njerëzit të cilit kanë aplikuar për sociale ose ndihmë ekonomike, me qenë se nuk e kanë asë këtë punësuar. Qysh po shkon shpërndarja e parave? Qofë në bizneset, qofë në... Deritane ka shkuar mjaftë mirë në varsisht se kush kur ka aplikuar. Procesi është i thjeshtë, është një formulari që lëmushet online në faqen e ATK-s.
Mirë po, këto rastet e fundit të cilat ju i përmendit të keq përdorimeve, sigurisht që do të zgjasin procesin dhe është më kaq që njerëz që më së shumti kanë nevojë për të holla mund të vënohen në pagesa. Çdo aplikim i cili bëhet mund t'i merë prej një ditë deri në 15 ditë të përgjigjemi, sepse është një komision i cili analizon dhe kur e merë vendimit, ai vendim i qohet thesari dhe pastaj thesari e ekzekuton pagesën. Mirë po, kur evidentojmë keq përdorime, atëre nga dalsohet procesi. Kush po i keq përdor më shumë i ndëruar këtë mundësi? A bizneset e mëdhaja, apo ato që janë më të vogla? Ka individ të ndryshme, bizneset të ndryshme, qira marës të ndryshme të cilët i kemi vrejt se disa për i tyre i kanë rritë qira deri në 80% në marës, kur ne e kemi shpallë masën. Nga anë tjetër ne e dim shumë mirë sa ka qenë pagesa në shkurt. Nuk është se nuk ka mekanizm të identifikohen, mirë po kjo merë kohë fatkesisht. A parashijet ndonjë masë për shambull për ata që tentojnë ta keq përdorin? Sigurisht. Ose se kanë ndonjë keq përdorimin? Sigurisht, po pas identifikimit do të mire dikush tjetër me ta. Kush për shambull, ose kush sugjeron ju? Organet kompetente do të miren me mashtrimet. Ndërko ka disa pyte që na vinë nga shikusit, për shumët që thonë pse ose nuk e gjenë veten në kategorinë e njerëzve që duhet të subvencionohen. Në mesin e tyre janë edhe kompanitë e sigurimit fizik. Thonë se ne nuk kemi subvencionuar fare ose se jemi në listë. Mendoj që instruksionet kanë qenë mjaftë të kjartë, të shpëdi taman që ka pjo referohesht të kompanit e sigurimit. Nëse ata kanë qenë nuk neve, nuk në është dhanë mundësia që përfitojmë nga 170-tarë, si kur punëtor tjerë të sektorit privat. Nëse s'kanë mund të ashtë veprimtarin e tyne, përshka gëndalesave të cilat qeveria i ka bërë, jam hësej sigur që do t'i marin, nëse aplikojnë. Deri tash sa para janë harxuar ose janë darë ndëruar në popull ose tek punëtorët? Shumë në parëve, tani për tani s'kisha mujtë të them, mirë po do t'i them sa veta kanë konkuru deri tani ose apliku për kategoritë ndryshme. Punëtorët aktiv të cilët përshka ndalesave janë në shtëpi, janë 133.197, punëtorët të cilët e kanë humbur punën janë 1.327, punëtorët të ri të cilët janë regjistru e përmenda janë 10.597 dhe punëtorët që kanë qenë direkt të involvum në rezik për shkak të punës që e kryin, si që janë mjekët, polisët apo infermierët, janë 90.613. Gjithashtu janë 8.865 qira dhëndës të cilët kanë, qira marës të cilët kanë apliku për ndim të pagesës e qirasë. Deri tash, a jeni të kënaqur me këtë punë, me këtë shpëndarje që e keni bërë dhe çfarë keni marrë nga opinioni ose nga njerëzit që kanë përfituar? A janë të kënaqur edhe ata ose do pak? A janë ndihmuar që ta përballojnë këtë situatë krize të pandemisë? Unë mendoj se komentet e tani kanë qenë të mira, sepse i kanë adresuar shtresat që kanë qenë më së shumti të rrezikuara. Nga ona tjetër në prej filimit kemi thonë që kjo mos këto ndime që pijapëm ose kjo pako nuk e adreson problemin e biznisit i cili është grongullu që 20 vite, a e do të adresohet më shumë në pakun e dy të rime kambjes. Dhe krejt përfundë në këtë qështje, Zotë Aliu, a kanë aplikuar për të subvencionuar kompanit ose bizneset nga pjesa veriore? Nuk isha ditë të përgjigjem sepse se di listën e gjitha bizneseve, mirë po të gjitha bizneset në territorin e Kosovës mund të aplikojnë dhe të gjitha bizneset që aplikojnë prej cilës do pjesë të Kosovës ne do t'i shqyrtojnë. Mirë, faleminderit shumë për gjitha këto përgjigje që dhatë sonte dhe për paraqitjen tuaj në Klan Kosovës dhe Aliu. Faleminderit. Natën e mirë, mirë mbetje.